është mërzit, tash jam në raketë. Ja, ja, mos e vetëm. Ça thojnë? Tash si u liru pak vrima. Një gjë, kur të shifsh një ditë, kur të shifsh një ditë, të dalë në një një burrë, e merr në telefon e më kallzo, se për për legena, nuk më ban përshtypje, mua jam të po, shumë. E vlla në rregull, vlla që mi din tani pak a shumë po që janë, zot na ruaj, zot na ruaj. Ja, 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 ja. Kur të fillosh, kur shifsh në një të bon si tu sjell si burrë, një them kallzo. Zot na ruaj, vlla, zot na ruaj. A mirë, po. Ej. Po jam i herë i kënaqur sa rregullova i karikus. Pa lon lesh tash 4 orë dhe. Bë. Ngjalla, e vetmja gjë është që do ditë që do vi të rrim në Shqipëri si verë, një 3-4 ditë, 3-4 ditë, vetëm TikTok do rri. Po pse ai tu liru, po i mend me ndihmë Zotit? Çe dëm. A po del po thu? A dëm ni? Po. Ti tallë po? Po themi këtë verë aty po del me të vërtet? Po kam dalë, jo shoq. Si ke dalë më? Aha. Ishte folin privat. Ore, ke dalë ka burgu? Flasim privat. O njerëz, a ka dalë ato bon shaka me mu? Po ku di gja njerëzit e ma, nuk e di hala nana eme. Do ta jam e vetë njerëzit. Ka jo story, jo, është po e sa dish. Po pasha zotin me pa dalë Fabio s'rrin TikTok se si del kohë për TikTok, a këni seriozisht me një. Jo, jo, jam thy prap. A ke dalë me leje ndoshta për zotin? Jo, valla, nuk kam lanë me dem, tu në dek i spitali më punë prap. Jo, po më thënë ke dalë në makinë, ku të shkojnë te spitali, nuk shkojnë të grati, jo. Po më la, por isha burri mirë, i policisë dhe hajde, do të kam më madh me nga makinë. Ej, ti ishalla marë, o zot. Se si ta japin një leje në Greqi, fillojnë të lirojnë krejt. A vlla. Kam maru punën, më vlla, unë kam plotësu një sënishin, në qetë, të folë, kush Për zotin e madh, e, po sa mirë mujtë mu këtu i Fabio, a, a, a ishte vështirë? Në vlla, i bëjmë në privat të më bëjë, më njëzëm. Se për zotin e madh, mas, mas 2-13 vjeç burg me dalë mu këtu i prapë, o, bo, bo. E vlla, kam kam familje në Greqi, unë kam shtëpi në Greqi, kam kështjellë në Greqi. Ishalla me mi, me mi dhënë të fetohen për besë, 50 milion dollar lekë Greqi nuk e laj. Do të alër? Që mi në Greqi, në vëmë. Po, nga ba zotin e madh. Unë këtu jam rrit, tu kam... Që të them, vëlla? Ne, e, di, di, po. Ma vetëm u bë këtu të një. Kam një shok nga Vlora këtu, i njeh dhe shok tu. Aty Ku të dhe? Ja, pas ka shef këtu, po folim privat më. Okej, bën fala. Jam me një vla, apo s'ba me thonë, po. Ja, ja, mrapa, mrapa. Ha? Fol më. A ke qenë dhe këtu? Kush? A ka qenë këtu me mu? Jo, kë jo, po ka dhe njerëz të vetë me ty, që shkojnë mirë me ty. Thuj larg e larg, o vlla, se me gjithë kam shkuar. Larg e larg. Gazi? Gazi i vogël. Është liru. Thuaj. Është liru. Po, thot. E je ti? A djali xhaxhait Gazit. Fala, vlla, fala. Po, po. Edhe ai ka qenë kohë të vështira, ajo, ka qenë leshtë. Më tha, më tha, më tha për zotin, kanë vujt jo për ata vetëm, po tonë burgaxhitë e Greqisë kanë vujt shumë. Kanë lënë lerë, sot vlla, kanë lënë shpirtin, rëp, dhe çdo gjë kanë fitu me gjak. Luft, po, po, më thamë, më thamë, o kanë ka kazu krejt. Jo, se se kena Po i Europa, di nuk i normal, kanë të se këta në gjë, plus që këta ishin të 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 etiketu, se din histori njerëzit, s'kemi që me qenë. Patën, i patën çu mi, mi, mi burg në Kretë, po Mm. Kreta ti e di si është burg, sikur anej ka zonat tona, si i thamë mirë ditë, Dukagjin janë, domethënë janë, janë, i kanë dhe janë me kanune, me zona, hasmëri, janë i e majnë vetën për i farë burra, se dhe janë vërtet. Bravo, qo. Edhe ishin tet, tet pa, me dy shi, në vlla, vazhdun të gatuar, të gatuar, po. I patën vrasë, do me thënë gazi ka pas 6 vjet dënim i shkret, i ka nejt 18 vjet në burg atëherë. Sa, a? Po, në shpije, për shokët, se... O, o, Bravo, të i qoftë. vërësim shokët e tjerë, Zoti do e pa të leke, Jo, vetëm gazi, Gim Ferizaj e gjithë ti, një gjithë punët, kam marrë bukë me të. Po, po, jo, jo, më tha, kanë... Shok mirë, flasim, Kanë, ka pa një, po, për pak e ka bo 18 vjet, a? Edhe kemi të njëjtën gjë. Kanë bujtë çuna, çuna. Tash si ka punë? Ja marrë rregullu. Shyqyr Shyqyr Zotit. Nga Tash i ka punë. nga atje, taj burgu ka, u kam qanun nga atje, pa të marrë lejnë, iku, zhduk, nuk u kthy më. Jo, tash i ka dalë, thotë i ka punë të mirë. Ora ka këtu e 10 12 vjet që ka dalë. Në 2013, në? 11. Qa thua? Pa të vra dy grek, o vlla. Okej. Është Gazi Bogël, është Lek Kola, Lek e kam shok e kam vlla, është për ditë me thonë, si vje e kenë gjuhë emën, për i puka. Ja, ja, Inshallah, o, do ma lëka je këtu, se me e vjerë këtu këta i bim. Lek Kola, në në mua të 400 grek i ka vu për pare tek pull. Po nuk kam bërë ballë, ë, më qeshë, aty aty sa Bravo, leka. qoftë. Ave, jam dhe unë bolli gjatë, bolli më, po e një sa unë. Kusha për i mend po thotë i shok, njifka. Bravo i qoftë. Qa dhurë. A shok, në në mua dhe a vlla, jo shok. Po e shosh një në flak, bon. Admit, po da pa zvo. Kuma Sejda, është Sejda është një burg tjetër kusha. Nuk Të është dhe në se la menëre. Po, të dy. Na arrestoi Italia na ekstradun këtej për Gjermani. Për qa dënimi, vlla, qa dënimi ka bërë? Po një rrahje burra kanë kalu si tip plagosje për momentin atë shoh. Rëftë është ndër me pak shok ty e Fabian. Unë e kam shok, e kam rrokë flas për ditë në në modre. Unë që ditën e kam njohur që në 2008-ën, Po bështë. se kur dilte Leka me le, unë e, isha jashtë, jemi njohur që jashtë, a? Telefoni e tij u bën 16 vjet, nuk ka nuk ka nejt në emër pa asistent. Rron të rëp. Oh. O, o Aron, të betohem. Me bën një rahat, mu taku rastisht, me dikam shtë të TikTokut, ai mu taku rastisht fare, me në njonin, më shtë që sha, dekum tokë e myti. Po jo nuk ja vlen dekun. Vjen. Leka, me bën një rahat, në dorë në një herë, ja ta në Po qa nuk ja zemër, vlen ja por me my dekun, por me shme i deqenë. Po, vlla, me bën një rahat në dorë, në jam shtë të TikTokut, rastisht diku me e pa, e myti dekë, se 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 erdhi këtu. Me drejtonin një povla. Ani Vlora, 23 po më pyet. Po me drejtonin. Po ma lëk, A, Marrë mrapa, thot tani. Fala ke. Nesër. O malok, i zalla si bje në ditë rruga në njënit me aeroport, në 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 të rëp. Unë bje ke zët mojë gjymë që apse. Këta si janë mu mytë, Fabio, këta janë moran, shpullë. Jo, jo, ky nuk, ky po të futim do, nuk bësh ma rob, vlla. E ka dorën sa të arushë, së vlla. Që më të talë më, 400 veta kundra një, jo të shosh, e duhan, e duhan, si pa jo. 400 kundra një. E din këtë shqiptar që së i. Ky i pa të bu grekët për fundin atë, dhe Okej, Ishim okay, 7 veta, më. Ta çoj numrin, thotë. E ka numrin, merr më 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 nesër, thotë. Ose çoj, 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 çoj. Ose ma dërgo numrin këtu në privat, se të merr më apo tonë. Në të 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 rrofë dritarja, se pa të majnë dritarja të madhe, pa të bu për para. Ta njofti zonin duket. Njofti. O, o malok, e, që nga kushi gazit vogël që djali që të më me aroni. Po anë zotni për zotin. Ka i farë mosha kjo, unë jam 23 vjeç apo jam i ri. Sa vjeç je ti? Sa vjeç je? Në rreme. Falja ke, falja ku ke, ke nga leka. Të falja ke nga leka nga ta çunat. Shokët e gazit. Ju rujt zoti o vlla, shoqë se një mirë. Inshallah se shihni më ato të dy o zot. Mm. E më falë rëpë të ndojnë të bukën, se s'kam marrë bukë të. O Fabio, unë po dal kusho edhe E mirë edhe unë, ika, direkt, I, ika se nuk kam pas karikus për zotin, tash e rregullova. E kam të fikun. ika raket unë. Jo, rriu, po rriu, po muhabet, se po vjen rrin komente. Shta e Ike të përgjojnë me nesër, Natën njerëz, ju rujt zoti të edhe sot tanëve, për të një zonë. e bënshi jetën e mirë, inshallah. Ciao. Hajde, Natën, vlla, Fabio. që ba se po të marrë Mua nesër, qefi, vllai, mua sa qefi qoftë se për po shkëton gjumit. me leje, për zotin, inshallah del krejt. Të falja keni, të falja keni edhe për herë deri tonë. Para Ciao. poshtë.